Qyteti i Pogradecit mbetet gjithmon një destinacioni preferuar në stinën e dimrit, sidomos kur ka reshje bore. Pamja piktoreske e liqenit dhe borës i apin qytetit një sfon të mrekulueshëm. Temperaturat e ulta i gjatë orve të natës kanë kryuar forma interesante të akullit në bregun e liqenit të Pogradecit, edhe pse këtë vit më të pakta në sasi, përshkak se liqenit nuk ka pasur dal të forta, pamjet në breg të liqenit kanë qënë të mrekulueshme duke tërhequr vëmendje në vendasve dhe vizitorve. Pamjet gati lavin pas gati 5 vitesh në bregun e licenit të okrit, pasi temperaturat në vitet e kaluara nuk kanë qënë ka ishtu ulta, ndërko që këtë vit temperaturat kanë shkuar deri në minus 14 grad, duke si el pamje interesante me skulpturat e akullit në bregun e licenit, kresisht në urat apo pista turistike të vendosura në brendësit e licenit nga operatorët turistik, edhe pse i iftoht dhe i atësartë dimri këtë vit Pogrades, më bëriti në pogradez, me reshet të shumë tabore dhe me pamje të rala të skulpturave prej akulli, një Një fenomen që ndodhi rall në qytetin Bregu i